Të këbiteja që ju keni me partinë socialiste, duke vlerësuar edhe situatën aktuale të partizë demokratike, që nuk e shmangin dot. sa bashkime ndoni se mund fitoj partia demokratike opozita në këto zgjedhje, në këto kushte që është? Partia demokratike ka shansë që të fitoj majoranëse në bashkive nëse do të dali me një kandidat të përbashkët në gjitha bashkit. Pra ulen aty, shansët ati ku janë aty, me dy kandidat? Aty do të, do të ketë një frym tjetër, sepse nevoja për të ndryshuar është e madhe, dëshira që qyretarë të ndryshojnë është e madhe, por nëse ne do të, zi, të vazhdojmë të zihemi me një i tjetrin, atëherë sigurisht që do, do të përfitoj i treti dhe në këtë rast është, është partia socialiste dhe janë kandidatën dhe vetë. Nëse arriet që ne, unë personalisht, prajkë mundësi sa kam dhe prajkë forçë sa kam branda partizëm ratike, do t'japë me ndimin tim gjithmonë dhe jam për gjithë një formullë që t'dalim me kandidat për bashkët. Se kush do t'a hetë hapin e parë, pak rëndësi ka, rëndësi shme e shqe... Do t'ishtë t'jo i gatë për shumë bull të tërhiqështë nga gara në mënyrë që të mbështethe i vetëm një kandidat që do t'a dakorëson të baza? Absolutisht, unë jam dakord dhe jam i gatshëm të sakrifikoj gjdo gjë për të mirën e demokratve të pak të nadë zonë që unë përfajsoj. Nëse demokratët e asaj zone, qofte edhe në një sondaj, qofte edhe në një, nuk e dim, në një formull tjetër, mendojnë se e, kandidati që kanë zirë Zoti Berisha është kandidati që unifikon partizë, partinë në muratike dhe e qonë atë drejt fitores, absolutisht do t'isha i gatshëm që sot tjepja dërheqja dhe të mbështesja me dhe gjithë forësat e mija kandidatin tjetë. Por nëse, bazë. nëse do të, të ndodhë të e kundërta, do të dëshiroja që edhe kandidati tjetër, dhe jam i bindur që edhe a i e mendon dhe mund të... është të një vtese hapur e, kjo të paktën për bashkin Malakastrës. Unë kandidatin që kanë zirë Zoti Berisha ka dalë nga primaret, është një miku im dhe unë nuk mund të, të them që është kundështar im, absolutisht ne kemi qenë në kemi qëmë bashkë në një front, kemi luftuar, kemi protestuar për të, për të arzuar të, të qeveri, por edhe për të edhe kur kemi fituar në 2015 në bashkin Malakastër, kemi qëmë bashkë, dhe unë do të dëshiroja që ne praptë të ishim bashkë. Kërën si ka, uh, leta zjedin demokratët se kush është, dhe kemi ndojnë ata se është kandidati fitus për Malakastërën, nëse do të jetë aji, unë do të më shtesat e, por nëse demokratët më ndojnë se jam unë, do të i bëjathirje, Zotit Shana i që edhe i të bësh bashk me pjesën tjetër dhe që është në majorans dhe steljura. për të jam i bindur që jam janë në majorans për të dal fitus. Atër, nëse kjo është për lojrat vogla, meskine, thjesht vetëm për të, të prishur pun njerit apo tjetërit, nuk, nuk jam të kjo dhe nuk do t'jem as njëherë një kandidat dhe nuk jam as njëherë edhe nuk do t'jem d'akord që të dalin kandidat thjesht për t'i prishur pun kandidatit që është demokrat, po thjesht vetëm për inatet vogla personale apo edhe këto inatet politike për interesa të njerit apo të tjetrit.